pak ideja e sjelljes tepsisë. Kujt i ka lindur që ta mësosh? Domethënë, ka qenë dëshira jote apo ka thënë mami, do të ta mësoj edhe këtë? Mami ka parë disa vajza të tjera që sjellin tepsinë, më ka thënë edhe mua ta mësoj. Ta ka thënë edhe ty ta mësosh. Më trego pak për këtë ritualin e sjelljes së tepsisë. Çfarë diti që ta dimë edhe ne? Kur realizohet? Tepsia realizohet kur çika shkon nëse në për kanagjeçe. Ah, pra, para se të shkoj tek dhëndri. Ha, në pi. Bëjnë këto festat me shoqet e veta, edhe ajo bën sjelljen e tepsisë. Po. Po cili është kuptimi i sjelljes së tepsisë? Pse bën ajo këtë? E bën që çika shkoj nuse. Aha, që të shkoj në bar, të ketë begati, bereqet në shtëpi, të gatuan gjëra të mira, të han gjëra të mira, ha? Ajo, familja, fëmijët. Po. Ti di të gatuash? Ke mësuar ndonjë gjë të vogël për të gatuar? Jo. Ja. Koma. Ase, edhe kjo mund të jeshte, por ç'është i pasionesh, ç'është i pasionesh edhe Amla duket që e ka zgjedhur rrugën e saj për t'u bërë, do të bëhet artiste, edhe emrin e ke shumë të bukur Amla. Faleminderit. Kush ta ka vënë emrin? Mami. Mami e Amla, edhe ashtu je, ë, siç e ke emrin edhe vet. Një pëlqyrë vërtet. Amla, unë jam shumë kurioze të shoh edhe këtë pjesën e sjelljes së tepsisë. Se të pam duke kërcyer, të pam duke kënduar, po kjo është më e veçantë dhe jam e sigur që do habiteni dhe ju, siç edhe ne kur e pam për herë të parë Amlën. Hm? Pa. Se ti e ke kështu me, e ke si me ritual edhe sjelljen tënde të tepsisë, apo jo, bën një prezantim, zakonisht, është kështu? Po. Okej. Okay. Atëherë tepsia, ta tregojmë pak tepsinë si e ke ti tepsisë, është një tepsi me shqiponjë kjo, është e zakonshme. Sa e bukur. Tepsi që me siguri me atës është gatuar ndo njëherë, apo ja. Përdoret vetëm për sjelljen e tepsis. Vetëm për sjelljen e tepsis. Atër, nisë ti me prezentimin tënë, qëfar do thuash? Përshëndetje, sjellja e tepsis është shoqëruse e këngës Hojda do hoj që u këndohet qikave ku shkoj nuse, pra në për kana gjeqe. Shuni si jem. Wow! Pak qet si je odu het me bajte për me nije o qi kënduj kajte për me nije o qi kënduj kajte. Lën kënguar të kini vetë publikut, është momenti yt. A, ishte veçantë shumë, e rëzakonshme, pa parë ndonjëherë.